Makarona, spaghetti al pesto do përgatit sot, edhe mos e pyesni se si del kjo recetë o njerëz të dashur dhe të bukur. Tani e di unë që do kem edhe komente që ua të shikoj italiani, ua të shikoj gjermani, ua të shikoj turku, si i bëre kështu makaronat. O njerëz të dashur dhe të bukur, ua kam sqaruar dhe po sqaroj prap, unë gatuaj për veten ime dhe për familjen ime. Edhe i bëj si të dua unë, se nuk gatuaj për italianët edhe për anglezët edhe për turkët. Edhe tani po u tregoj recetën si e bëj unë, dhe sidomos recetat e kuzhinës që nuk kanë fund, mund të bësh me miliona receta, edhe prap të jenë të shijshme. Tani në fillim unë i hodha gjalpe dhe hudër të skuqe në digan, hudër tos hudre. Pastaj i hodha pesto dhe jeshile dhe të kuqe, i trazova bashkë. Po të doni mund të hini dhe pak ujë tek salsa. Unë i dua që të dalë thatë salsa, nuk më pëlqen fare me lëng, edhe ndaja e shikoni në këtë mënyrë. Makaronët ishin gjysmë të ziera, se nuk i dua që të bënen shumë të ziera, se do bënen edhe në tigan. Pastaj i hodha pak brokolo, ullinj edhe nga larti griva parmigiano. Mos e pyesni se si del kjo recetë. Tani që po e shikoj, do vetë ta bëj prapë, se këtë e bëra dje. Edhe sot nuk e kam tani këtë moment që po e shikoj, vetëm po ua përshkruaj juve edhe goja lëng po më vete. Shumë e mirë doli, provojeni edhe më thoni rezultatet. Për mua doli e shkëlqyeshme. Të kaloni bukur. Ciao ciao.